bashkë jak, midis tyre doktor Ilir Ali Mehmeti ka mbërritur në studio. Përshëndetje doktor Ilir, mirëserdhët në studio. Faleminderit juve. Dua ta shoh këtë këndvështrimin e kryetarit të bashkisë, diskutim shumë i madh, natyrisht i kemi lexuar tani më të folurën publike, batutat që hedh Majtas Djathas me kryetarin e partisë dhe kryeministrin për të lënë të nënkuptohet elementet të një lloj të mbaj për të lëshoj, të lëshoj për të mbaj, që nuk kuptohet fare mirë. Do kisha dashur sot të ta shohim, ta kemi këndvështrimin duke u nisur nga Këshilli Bashkiak. Fillimisht, ju sot keni kërkuar një mbledhje të Këshillit Bashkiak e cila nuk është aprovuar. Ma shpjegoni këtë logjikën e mos aprovimit. Çdo më thon nuk aprovohet një mbledhje e Këshillit Bashkiak. Është në linjën e vazhdueshme që si sillet ky kryetar bashkie. Është mësuar që 4 vjetët për pare që s'kishte Këshill Bashkiak fare dhe bënte çfarë donte, madje nuk i mbledhte fare, thjesht i kalonte me një vendim qarkullus. Tani duket e njëta gjë, por ne jemi aty tani. Prej qershorit, mënyrë të vazhdueshme, kemi kërku, kemi bërë kërkesa, kërkesa për informacion, mbledhje, hedhje, projekt vendimesh, kemi vënë amendamente për buxhetin, kemi bërë çdo hap të mundshëm institucional, përfshi një interpelancë që ja kërkuam më 14 dhjetor 2023 për çështjen e inceneratorëve fill mas arrestimit drejtorit të irt parë përgjithshëm Taulan Tushe. Dhe të gjitha këtyre detyrimeve nuk është përgjegjësi ligjor, detyrim ligjor ai ka bërë bisht. Do të thonë interpelanca nuk u realizua. Nuk ka realizuar asgjë, nuk ka dhënë asnjë informacion, nuk është përgjigjur asnjëherë, madje nuk është as sallë për të përgjigjur, thjesht vjen për të bërë atë le të themi fjalimin e tij dhe zhduket. Që është klasike, në fakt, e profilit ti e natyrës ti, që është ajo e mos përbaljes, është ajo e hikjes, e largime, e punimit, e punës në arsir. E më pas le njërës tjera aty. Fatkejsisht, në këtë çështjen, ka bërë bashkëfajtor jo vetëm veten e ti, po ka bërë bashkëfajtor dhe nënkryetarët e ti, dhe ka bërë bashkëfajtor dhe Këshillin Bashkiak, atë drejtusin, pra kryetarin e Këshillit, nënkryetarin, sekretarin, këshilltarët e tjerë të Partisë Socialiste, ato janë shumica, pra ato me arrogancë kartoni, mund të kalojnë çfarë do lloj gjëje në çfarë do lloj momenti. Tani pyetja është ku i qëndron etika dhe morali këtyre njerëzve. Se mirë përpara se si njifte asnjëri për fytyrë, se s'u shifshin kurrë. Po sot tani kanë fytyra. Dhe në këtë aspekt nuk funksionon Këshilli Bashkiak në asnjë element të tij. Pra doktor, ne njohim drejtorat e famshëm, të cilët krijuan një kompani, merrnin lekë taksa paguesve shqiptar, nëpërmjet bënin një sifon edhe i hidhnin në kompaninë e tyre për të bërë hotele dhe gjëra. Natyrisht që kjo është më të trashë të mundshme ndër të tjera. Ndër po, dhe është pikërisht kjo që ka nxitur kureshtjen e madhe, jo se ne si popull shqiptar kemi patur në një ndjeshmëri të madhe për teprim, për sensin e teprimit. Ne e kemi lejuar diktaturën të teproj. Ne e kemi lejuar kryeministrin të teproj. Ne e kemi lejuar, pra e lejojmë ne njeriun me pushtet të teproj. Por në këtë mes, pse ka patur një lloj çudie në raport me arrogancën, po thuaj, jo dhe shumë inteligjente në raport me këtë gjithë të proces? Për një arsye të thjeshtë, sepse këtu tani kemi dy elemente. Bashkia, pushteti vendor ndron nga qendrori për arsye se Këshilli ka votat e veta dhe kryetari i bashkisë merr votat e tij. Pra janë dy element të zgjedhur nga njerëzit. Ne që në fillim nuk kemi vënë diskutim. Ne e dim fare mirë se janë bërë zgjedhje 14 maj dhe kam frikë se ato përgjimet aty do dalin dhe çështja e 14 maj do dalë çështja dhe më të poshta dhe më të neveritshme se sa vjedhje abuzime me radhë. Por le t'ja lëm kohës këto kur dalin. Ne kemi vënë që në qershor, kemi thënë, ore, ky njeri nuk ka ardhur të bëjë betimin. Nuk e ka bërë ai betimin. Bëri një fest lart në Tarracë, por nuk bëri betimin. Atje ku duhet ta bënte, pra para Këshillit Kombëtar dhe ne kemi çuar direkt gjykatë administrative. Çështja është aktualisht në proces që në qershor. Pra ja kemi nisur që ditën e parë që ne kemi marrë mandatin, ti kundërvihemi. Edhe institucionalisht, që do të thotë, është njësoj si kur ju të martoheni, pa tjetër keni drejtën tuaj të bëni dasëm, po posë shkut ka ajo zyra bashkisë për vënat e firmën e celebrimit, a jeni ju të martuar zyrtarisht? Përgjigja është jo. E njëta gjë është këtu. Kështu që ja kemi nisur që në fillim dhe për t'ju përgjigjur pyetjes që u bë në fillim se lash pa përgjigjur atë, pse mbledhen urgjente? Pa ka gjë më urgjente se kompania 5D dhe vjedhjet e këtyre fondeve që shkojnë për t'i bërë investitor strategjik këta lart e poshtë me fondet e qytetarëve të Tiranës.
A ka gjë më urgjente sot Bashkia e Tiranës se sa kjo? Kështu që ne ja kërkum këto që më datë 5 prill. Dhe arsyeja dhe ajo ndezja po të shihni ju e protestës a dit ishte për arsye se kordoni policor nuk lejoj që të ushtronim ne detyrën ton publike të këshilltarit, pra të paraqitemi pranë protokollit personat e zgjedhur nga njerëzit dhe të paraqesim një kërkesë zyrtare, pra unë së bashku me kolegët e mirë këshilltar, për të paraqitur kërkesën zyrtare në protokoll për mbledhje urgjente. Ky gest u pengua. U pengua forcërisht nga policia dhe keni të gjithë provat audiovizive dhe keni deklaratat tona, keni njerëzit e pranishëm dëshmitar, e më pas se patjetër neve nuk hikim prej aty pa bërë detyrën tonë, e dorëzuam që çkem me të, e dorëzuam nga dera kryesore, por bën një lojë fatkeqësisht hyra vetëm unë dhe të tjerët i penguan. Sërisht do t'i çojmë këta policë për pengesë të ushtrimit detyrës publike, këshilltarëve të zgjedhur këshillin bashkiak, edhe këta atje ke vendit, gjithë me radhë. Doktor, janë antarët e opozitës këshillit bashkiak plotësisht të qartë se çfarë ka ndodhur Bashkinë e Tiranës këto vite? Këto vite, por edhe në vitet e atij monizmit partia kur nuk këshilltarët e opozitës nuk ishin. Se kanë të gjithë një ndjesi që duhet të jetë bërë nami në atë periudhë që nuk ishte edhe një lloj kontrolli. Unë mendoj që çdo qytetar i Tiranës, madje as qytetar i Tiranës, por qytetar i Shqipërisë, nuk ka nevojë as të jetojnë në Tiranë, e din se çfarë ndodh Bashkinë e Tiranës. E din që vjedhen para me një senator që as nuk ekziston, e kanë qartë gjithë, nuk e nevojë të jesh këshilltar, e di gjithë Durrësi i kujt është ai hoteli atje në hyrje Durrësit, e kanë shumë qartë dhe sa lekë janë paguar, i din me emra njerëz, nuk ka nevojë të jesh këshilltar për këtë gjë, sepse janë aq të mëdha sa është e pamundur. Patjetër, ka shumë tepër elemente. Për shembull, po të shihni ju vetë kryetari, tha pas një problem, ne kemi një staf 11700. Pra ndërkohë që diskutohet që stafi bashkisë rreth 8200, këy pas ka 11700. Një shifër diskrepante. Ku janë këta të tjerët? Janë kompanitë ndryshme që financohen prej bashkisë, dhe këy qun si të vetët. Pra e keni shumë qartë su se çfarë po ndodh. Këto bashkëpunëtorët e tij, kush i emëroi? Sa i thotë ashtu, nuk e di se ç'bën këta mbrajtë. Kush i emëroi? Ai emëroi ky? A ishin bashkëpunëtorët e tij të ngushtë? A thot populli jon, më thuaj me kërri të them se cilia? Kjo është arsye pse ne kërkojmë të mbledhje. Të kuptojmë çka ka ndodhur saktësisht dhe të ndalim hemorragjinë këtyre parave, se ndoshta këto vazhdojnë. Ju jap një shembull. Data ishte 8 mars, që ka qenë mbledhja fundit e rregullt. U miratu një tjetër ndryshim projekt në buxhetin e Fatmesën dhe u dhan direkt 1.6 milion euro firmës së Ervis Berberit që të nesërmen me 29 mars u vunë në sekuestër preventive. Tani më thoni ju mua se si kjo është e mundur. Jan po të njëjtit emra, po të njëjtin diskutime, po të njëjtat mekanizma. Po të njëjtin çështje, po të njëjtit mekanizma dhe 24 orë nuk ndryshojnë. Ne patjetër votum kundër, ftum Partinë Socialiste se si kemi votat ne. Nuk na mjaftojnë si opozitë për ta hedhur poshtë, i ftum, shif se çfarë po ndodh. E megjithatë ata kokën poshtë, kartonat lartë, miratojnë gjithçka, unë nuk e di pse as pse janë aty. Mendoj. Më lejoni që... pak nga pikpamja e këndvështrimit tuaj, performancën ose qëndrimin ose etikën të kryetares zonjës Kuko? A, nuk ka një performancë. Ajo vetëm rregullore nuk e ka parë. Rregulloren e kanë miratu vetë 3 javë përpara zgjedhjeve 14 maj me këshillin e vjetër, ato totalitarin. Dhe na thanë neve se si duhet sillen. Megjithatë, po me atë rregullore sërisht nuk ka asnjë lloj zbatimi të saj. Do të thotë sipas ndjesive që ju keni, ka akoma një lloj sistemi monolitik aty apo aty brenda ka çarje dhe aty mund të filloj zgjedh spilling. Mbledhja është e hapur për çdo qytetar Tiranës dhe për çdo media. Hajdeni juve në mbledhjen e ardhshëm, sillni media, do shihni që nuk do ju lejnë të hyni. Në kundërshtim të ligjit, jo të rregullores, rregullori është poshtë ligjit, në kundërshtim të ligjit transparencës. Shifni juve që mbledhjet e para as nuk qenë fare të transmetuara. Me shumë dhunë nga ana jonë, arritëm paktën të transmetohet audio vetëm e podiumit, nuk transmetohen njerëzit që flasin dhe ndjes video dhe audio shumë me shumë probleme. Sot e kësaj dite. Shifni juve që në gusht të vitit 2023 dhe në tetor të vitit 2023 nuk u bë fare mbledhje. E këshillit bashkiak e ka detyrim ligjor të paktën një herë në muaj
se na thon neve pastaj blokoni ndihmën ekonomike. Ata se bëm ledhen fare, dhe ata kanë të drejtën të thrasim ledhen, se ne opozitë jemi, nuk e thrasim dot ne. Janë shkelje të rregullta të përsëritura, shkresë mbas shkrese për informacion, nuk ka ardh asnjë gram informacion. Okay, le të largohemi vetëm për një çast nga procedurat. Dallohet që keni përplasje të forta konceptesh në radhë të parë, edhe qasi është gjithashtu. Keni ju kontakt në kanale private me punonjësit e thjeshtë të bashkisë? Më kujtohet ai mesazhi i asaj zonjës, a zonjushës, që thoshte 600.000 lekë mia të qelbura, ndërkohë që këta bëjnë namin. Si më thon, ka disa shtresa me sa duket, ka aristokrat çepafryr, ka edhe njerëz që punojnë poshtë dhe që përdoren nga ata. Është një organizëm i deformuar në një kuptim? Është absolutisht po. Radh par Tirana nuk është dajqe madhe saç mendohet që është, kaq është. Dhe 11.700 punonjës që thot ajo kryetar aty, do jeni shumë bindur që do keni dhe ju vetë qindrat njohur, po të filloni ti nga të morë, në rrethin tuaj, në rrethin familjar, në rrethin shoqëror, do t'i keni. Dhe rrath parë, ka aty boll, unë them që shumica dërmuese, janë dhe njerëz me sedër, që e kuptojnë që po përdoren. Dhe e kuptojnë çfarë situatë është katandis Bashkia Tiranë, dhe do ju them më shumë, ka njerëz që ndjehen në presion, që i kërkohet firmosin gjëra që janë kundër ligjit, kundër etikës dhe moralit tyre, dhe po të shihni sot gjithë gjërat o janë paralizuar o janë ngadalësuar shumë Bashkinë e Tiranës, sepse nuk guxon njëri të firmosë mos e kanë kuptuar ku ndodhen. Do të thashë ajo që ju that dhe patjetër që çarja tani është bërë vizive. Dhe patjetër që kemi informacion nga shumë kanale, por un jam person institucional, un dua që këto ti marr nga kanale zyrtare ashtu siç i takon nderit të Këshillit Bashkiak, pra të funksionoj në mënyrë të hapur dhe transparente, se pra të punësh aty. Dhe më pas, çdo gjë që inkriminon, neve i drejtohemi gjykatave përkatëse. Doktor Iliri, ka disa gjëra që ju, për shembull, nga pamja procedurale ose mënyra se si vinë projektet për t'u kaluar, për të marrë vendimin e përgjithshëm që të jetësohen, të marrin parat, të buxhetohen, domethënë. Pra, është ky realitet, realiteti procedurial i përditshëm i kryetarit të Këshillit Drejtorave edhe departamenteve që edhe ashtu ishin në mënyrë alucinante të çuditshme. Por nga ana tjetër, ka informacione për pagesa që dalin nga sponsora, thon punonjësit e propagandës të jashtëm e të brendshëm, pra ne i marrim nga sponsorat, pra jo nga buxheti. Edhe unë këtë nuk e kuptoj shumë mirë. Mundeni ju të kuptoni për shembull cilët janë këta sponsora që paguan, që pagua kërkësh njerëz të caktuar të botës së propagandës, medias ose me projekte të caktuara vizive ose jo, digjitale, online e kështu me radhë. Si u merr kanë këto? Ju e keni qenë kureshtar, keni pyetur në njerë, keni bërë një letër për të Kezonja Kuko për ta kuptuar këtë më sakt, me që sekretari nuk ju e përgjigje? Letra në mënyrë të vazhdushëm, shkresa zyrtare në mënyrë të vazhdushme, por pa tjetër kemi dhe informacionin ton. Dhe pa tjetër kemi logikën ton të ftohtë. Pse një sponsor paguan para për diçka? Që të marri një shërbim. Që të marrë, që gjeneroj më shumë para. Dakor, që dali dhe fitim, pra në qofë se ky pagu, është minimalisht ky konflikt interesi dhe ndërhyrje në procedura dhe prokurime, a ngren kjo një dyshim të arsyshëm? Pa tjetër që po, se për ndryshe do quhet donacion, nuk do quhet sponsorizim, do quhet donacion. Është dikush ja bën donacion bashkis x para dhe dim bashkia pastaj si përdor, mundi përdori për ndime ekonomike, për të shtru rrugë, pun për të. Jo, i bën për këtë, ja bën me qëllim dhe ja bën me emër, në mënyrë që nesër kur ti vi dita, të ketë favorizim në përtendere prokurime me radhë me radhë. Kjo është njëra mundësi. Mundësia tjetër është që mund të shohim shumë afër rrethet Zotit Veliaj për të pa se si lëviz paraja, se është një koncept shumë i thjeshtë. Ndiq paran është koncept bazë. Këta njerëz të punë e bëjnë vetëm për paran, nuk e bëjnë për asnjë gjë tjetër. Asgjë tjetër nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është vetëm paraja. Se ja tregon shumë qartë se si 4 vjet ta punon komplet në ardhësirë, nuk donin dilni, nuk doin të paraqiteshin fare. Gjë klasike e krimit të organizuar. Ata duan të mos duken pothuajse fare, po të shohin vetëm paran e ta marrin paran. Po t'ju jap një shifër shumë të thjesht, 10 miliarda lek janë sot të ruajtura, më thonjë zat, të pa kryera, të pa shpenzuar nga buxheti vitit 2023 për shërbime që do u dueshin qytetarëve, dhe kur erdhi puna që Eko Tiranën
ta nga një zonë t'ja bëjnë katër gjithat japin Eko Tiranës fare pa konkurs të hapur publik, ju e dini Eko Tiranë 49% është me AGSM-n, AGSM-ja po hetohet në Itali për lidhjet e saj kriminale. Ne këtu i japim të gjithë Tiranën pas një lloj gare dhe çfarë ndodh? Investimin ja bën Bashkia e Tiranës. Nga i gjen parat Bashkia e Tiranës? Nga këto fondet e prapambetura, që çfarë janë këto? Shkollat paralizuara, çerdhet paralizuara dhe e tjerë. Në çfarë është kjo regjia, lutem anxhir një kërkesë drejtuar zonjës Kuko, Zenelit, kryetarit bashkisë? Ka një rregull shumë të thjeshtë. Materiali duhet vënë në dispozicion të paktën 5 ditë përpara gjithë këshilltarëve, majë diaskarancë, gjithë këshilltarëve, para mbledhjes. Mbledhja është më datë 28 mars, kjo është mbledhja e fundit. Unë stej ju asolla thjesht për t'ju thënë për të ilustruar. Fundit. Po ju kujtoj që me 28 mars gjatë saj mbledhje arrestoheshin drejtorët e bashkisë. Pra kjo është 1-2 ditë përpara fillimit të arrestimeve. Na ndodh që më datë 26 mars për herë të parë, po ta shihnim në fund, mbledhja e 6 marsit, i të qohet vetëm antarëve të komisioneve të pranishme 26 mars, jo të gjithve, kjo shkresë, çfarë shkresë është? Përdhënje në përndërim, a mund dalë këtu të letë? Pa tjetër, pa tjetër. Regjia, bëjmë një plan të madh të lutem? Okay. Përdhënjen në përdorim, pa kundër shpërblim, në favor të qëndrës trashëgimia për të gjithë garda, një pjesë të pasurisë me numër kaq e kaq të ndonë në zonën kadastrale kaq e kaq, sipas marrëveshjes bashkëpunimi që do në shkruhet për këtë. E dini ku është kjo? E dini ku është garda? Është tek zona e parkut të liçenit të madh Tiranës. Një nga zonat më të mira, ndoshta, Tiranës. Dhe ne japim këtu 10 mijëra metra kuadër tokë publike pa kundër shpërblim dikujt dhe ai le të gjeneroj para apo aktivitete si ta mendoj ai më mirë dhe nuk ka asafat për sa kohë ja kemi dhënë. 6 muaj, 6 vjet, 60 vjet, nuk ka asgjë. Dhe kur ndodh kjo? Ndodh parakalim me drita të larta, na vjen përball më datë 26 mars, mbledhja është me 28 mars. Tani ke shtëpia ime, 28 heqim 26, bëjmë 2, nuk bëjmë 5. Dhe ja kemi bërë të qartë që shkresën gjithsesi që e dërgon Erjon Veliaj e ka dërguar me datë 25 mars. Neve na vjen me 26 mars. Edhe këtu 28 heqim 25, prapë 3 bëjmë. Atëherë, kur ndërkohë duhet të ketë 5 ditë dhe kjo nuk bëhet rastësisht, nuk është patjetër se po jep, nuk është një kërkesë, sepse po jep 10 mijëra metra kuadër tokë publike më të vlefshme në zonën më të vlefshme të mundur Tiranës, një dikujt dhe nuk e dim për sa kohë. Ja ku janë pyetjet. Mbas ligjit 139 e ka detyrë të japi përgjigje për këto pyetje. Ja ku janë pyetjet. Pra, pyetjet, jo vetëm që ne lexojmë kohë report. Shkohera e parë që ne lexojmë një dokument, një dokument që shkëmbehet brenda bashkisë së Tiranës për momentin që flasim. Pra, ata kanë dashur të kalojnë që një zonë e madhe ke garda të jepet në përdorim dikujt me një lloj shpejtësie të madhe nga 5 ditë që duhet ju njoftoni. Këtë kanë bërë. Po, shikoni pyetjet sa interesante janë. Cili është nguti i futjes jashtë afateve të këtij projekt vendimi? Kush është qëllimi i dhënjes pa kundra shpërblim të një pasurie publike? Nëse qëllimi është i justifikueshëm, pse kjo pasuri publike nuk jepet përmes një konkursi të hapur publik? Cili është statusi juridik i pronës? Kërkojmë të na vjetë në dispozicion VKM-ja e transferimit të pronës ndaj Bashkisë Tiranë. Sa është sipërfaqja e saktë e dhënjes dhe përdorimit të pasurisë publike e detajuar sipas sipërfaqes së ndërtuar dhe sipërfaqes truall? A keni dieni për pretendime pronësie në këtë territor për sa kohë propozohet të jepet në përdorim pasuria publike pa kundra shpërblim? Që në fakt më duken pyetje të drejta. Pyetje të pastra? Përgjigje never. Ju do shihni që nuk ka asnjë pyetje të formatit politik. Natyrisht. Janë thjesht pyetje të logjikës së ftohtë. Sa do i japësh, për sa kohë i japësh, a është e jotja kjo gjëja që po jep apo ka pronar, a është e jotja ata ka kalu qeveria, pse nuk e bën me konkurs, ndoshta dikush do thonte, ore mund ta japu me kundër shpërblim. Dhe gjenerojmë para neve Bashkia Tiranë dhe kjo vjen në formë shërbimesh për gjithë ne. Pse duhet ta japim pa pagesë? Merrni ju dot zoti Krasta 10.000 apo 20.000 metra tokë pa pagesë dhe t'ua japi juve bashkia apo mua apo
A imagjinon dot dikush? Kjo vetëm se më shkakton një të qeshur të madhe histerike mua. Jo vetëm kaq, po ne qem të gatshëm. Si një mundësi hipotetike. Ne qem të gatshëm, se më okay, dakor, pas ka një ngut, hajde ti respektojmë afatet, datë 28, neve propozum, hajde ta bëjmë një mbledhje. Datë 2, duke dini ne që ndërkohë do i arrestoheshin drejtorët dhe kishte hall tjetër, zotëria, pra ne po ngutej. Tham, datë 2 mlidhemi prap, nuk kemi asnjë problem nëse kështu bashkë. Nga kjo që kuptoj unë, përveç grupit të Belind Këlliçit, i cili prodhon dokumentacione për inceneratorët e Tiranës dhe jo vetëm për 5 drejtorat e kështu me radhë, po dhe për elemente të tjera, unë bëhet të dallueshme që dhe tani më grupi demokrat i këshilltarëve në bashkinë e Tiranës ka krijuar një lloj dinamike të vetë në raport me ajo është detyrë. Sepse ne kandidum për përfaqësues qytetar për bërë një detyrë, patjetër ne do bëjmë detyrën tonë, por nuk është se janë dy grupe ndara, ne kemi bashkëpunim shumë ngushtë, po detyrat janë ndara. Pra zoti Këlliçi me shumë drejt vazhdon mshon disa shkeljeve dhe aferave shumë të mëdha, në këtë moment si antar kryesie, si ish kandidat, si antar si qytetar i zellshëm që don të punoj për këtë bashki, por ne kemi një detyrë publike. Dhe jemi net parët që duhet ta ushtrojmë atë, përndryshe edhe neve shkojmë për mosveprime, për shpërdorim apo jo. Kështu që është shumë e qartë që çdo situatë me Eko Tiranë, me gard, me incinerator, me 5D, për çdo element të ndryshëm ne kemi kërku në mënyrë të vazhdueshme transparencë të plotë dhe diskutim, diskutimi i cili në atë bashki nuk ka, e di pse nuk ka, sepse siç na vjen neve, ashtu i vjen dhe atyre këshilltarëve të majt. Por ata e din që vetëm jeshil do ngrenë dhe nuk i lexojnë, nuk din çka kalojnë. Ka mendimin që i vetmi kriter për të zgjedhur këshilltari i Partisë Socialiste është mos të jesh daltonik. Mos të jesh daltonik. Që të kuptosh kush është e gjelbra dhe e kuqja dhe të jesh në rregull dhe të ngresh ato siç thot kryetari i këshillit dhe kaq. Por në nderin e tyre kjo nuk është. Sa aty po kalojnë elemente shumë të rënda, inkriminuese, me dëme afatgjata. Dhe është momenti, mendoj unë, për gjetë një zgjidhje me spostim zotit Veliaj, që të mos vazhdoj të bëj dëmet që po vazhdon po bën, se s'ka kërkuas ndjes për dëmin që është bërë. Është fajsuar që sikur okay. Sjam, po duhet kërkoj ndjes publike. Ne do ta vazhdojmë këtë temë pas shumë pak sekondash. Unë dua t'ju falenderoj, doktor Ari Mehmeti, faleminderit që ishit në studio. Shumë faleminderit, shumë interesante është. Unë vetë është hera e parë që kuptoj që Këshilli Bashkiak mund të kishte bërë dhe do të duhej të bënte të dyja palët në kënd, edhe të majtët dhe të djathët mund të kishin bërë gjëra të jashtëzakonshme që mos ta lini bashkinë e Tiranës të vijë në pozicionin ndoshta më korruptiv dhe të jashtëzakonshëm që mund të ketë qenë. Ne mundet sot zonja Kuko ta thrasim mbledhjen urgjente vet si kryetare e këshillit. Nëse ajo ndjen një fije qytetarie, përgjegjësie për detyrën e me radhë. E ka të gjithë mundësinë, do ta thrasim ne nëse ajo nuk e bën me sërish me mbi një tretën e numrave të këshilltarëve. Faleminderit shumë, faleminderit juve. Dashur televizionistë, neve do të vazhdojmë vetëm për para se të flasim për fatin politik.